Situata nuk është ka një farë përmirësimi, domethënë pra është edhe janë orët e para të mëngjesit, të cilat siç e vëmë re, domethënë gjatë çdo dite që ne kemi vajtur në këtë orar, domethënë zjarret janë pak të qetësuara, por po presim prapë që situata të rëndohet. Sot domethënë kemi më pak forca në teren, Sa sepse forca keni aktualisht? momentalisht janë 25 forca të ushtrisë dhe janë edhe shoqëruesit të cilët orientojnë për punën e terrenit. Ka nga zonat e mbrojtura dhe nga bashkia, të cilët e njohin më mirë terrenin, edhe bëjnë orientimin e tyre dhe ndihmojnë, kuptohet. Dhe ne po bëjmë një riorganizim, le të themi që nesër shpresojmë që të mos arrijë puna deri nesër, që të shikojmë mundësi prapë të një ndërhyrje siç e kemi bërë ditët në vazhdim. Momentalisht, ku janë vatrat aktive? Vatrat aktive, edhe më problematike është pjesa e majës, domethënë është playa e pusit, afërsisht domethënë mund ta quhet, edhe është maja e malit të that, është lartësia më e madhe dhe terreni shumë i vështirë. Ajo është më problematike, pastaj ka disa vatra të vogla në kufi me Maqedoninë, edhe në pjesën tonë, edhe në pjesën e Maqedonisë, ku sot po punojnë vetëm me këto trupë, vetëm në këto pike, të cilët shpresojmë që t'i eliminojmë fare, domethënë pastaj ngelet për të marrë me pjesën më të vështirë. Vatra aktive në parkun kontakt freskës ka? Ka. Ka, po. Janë me zjarr intensiv. Jo, për momentin, siç u thash, domethënë për momentin duket vetëm thymi, por është sipërfaqe e shtrirë dhe në këtë orë kur rritet temperatura dalin edhe flakët. Do të kesë sot ndërhyrje nga ajri ashtu si dy ditët e Ne fundit? kemi kë bërë kërkesën tonë. Për momentin avionët e emergjencave janë duke punuar në Tomor, që në mëngjes ne komunikojmë edhe mbajmë kontaktet e tyre. Në momentin që do ketë hapësirë, do mund të kalojnë edhe në tek ne. Sa e rrezikuar është Prespa, por edhe Pogradeci dhe gjithë vija kufitare për shkak të zjarreve intensive që ka përfshirë Maqedoninë e Veriut edhe parkun Po, e Galicicës? pa tjetër që është një rrezik shumë shumë i madh, le të themi, sidomos pjesa e parkut Galicicës dhe kufiri me bashkinë e Pogradecit, kjo kuptohet edhe ne, pastaj kemi edhe pasojat të tjera, të cilët që vinë, po aty është rreziku, më mendojnë që është rreziku më i madh. Dje u komunikua në mënyrë intensive me palë maqedonase, edhe ata, sepse pika ndodhi në pjesën e territorit të tyre, ku janë edhe pemët, domethënë që krijojnë kushte për zhvillimin e zjarrit. Aty edhe sot po pritem prapë, edhe ata do kenë një përgjigje. Shumë shpejt do kemi një përgjigje edhe unë nga kolegat andaj që të shikojmë si do vazhdojë aksioni i tyre. Faleminderit.